Kupsoj që po na dëgjon, edhe po i themi atij mirëmëngjesi dhe gjithë bushtresë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Si jeni zotri Muaremi? Mirë, faleminderit. Ju si kalu të mirë? Min, kisha kërku nga regjia që të kemi zënë studio, për shkak që thuj se kam të pamundur ta dëgjoj. Janë bërë përgatitjet sa i përket shfaqjes si kanë shkuar provat? Nuk e di apo ndëgjon tash, po? Po, në rregull jemi. Rregull. Po mendoj për dy muaj rresht me trupen e teatrit Vushtris kemi bën një punë shumë të madhe në realizimin e kësaj komedie e çfarë ka po shkruptori e autorit Gjortan. Është një shfaqje që trajton temën si identitetin, familjen, autoritetin e deri te erotika. Do të thotë vetë autori këtu i ka gërshetu këto gjitha këto elemente me cilat unë po shpresoj ekipa jonë ka arritur të realizoj një shfaqje shumë të mirë dhe këtë mund të presim të premten si premier, pra me 15 vjetor nga ora 19 në teatrin e Vushtris dhe në qytetin e Vushtris. Po, a cila është tematika që është tjela në shfaqja? Po, gjithë autori edhe punën e psikiatrit në dilemat shumëta. Atë këtë ngjarja ndodhë të një mjek psikiatr i cili në të gërshëtohen shumë karaktere tjera duke filluar nga gruja ati e cila ka shumë probleme tjera, do me thonë, këtë familja kanë probleme të tila të cilat gërshëtohen këtë. Vajza e cila nuk dinë të kuna është, vjen të kërkon punë të doktor prentisit duke mos e ditur që është vajza e ti. Dhe aty fillon edhe e pjesa erotike ku ne e quim, ose problemet fillojnë nga jo pjesë aty, kur edhe gruja tina vjen dhe e shenë skenë gjithat haus që i thojmë ne në gjuhën tonë shtë. Por, e gjithë kjo, fillon kur doktor Renci, ose një doktor tjetër, ose kontrolori shtetit, vjen të bë një kontrol në këtë pjesë, në këtë spital të vogël të në këtu në pjesë. Pra ndaj, po shpresoj që është rështeri mek i cili arrin ta neutralizon krejt në gjarin dherën në fund të kësoj, por këtë dhe mund të alem krejt në fund të shohim se si kemi arritur të analizojmë edhe pjesën e fundit që mështë të jep krejt në gjarja se si do të ndonë. Po, pa të shem që t'ja alem edhe pjesë pa zbuluan atë që t'kene dhe gjitha ta vushtrias e pashto edhe që të atjerë që t'vin edhe të kemë përshva t'vin të shikojnë shfaqen të ndalim i pak edhe tek asa aktorëve. Po, rolin kërësor e Elmun Qamel Saiti është një aktor vëgja që luën e teatrin e Vushtris dhe unë po menej që ka arrit qëllimin që të realizën rolin ashtu si duhet edhe gjitha to pika që ne kemi biseduar bashk ja ka arrit qëllimit. Pastaj është Blerina Veseli, është një aktore e njohër tash për qytetin e Vushtris, e cila ka shumë shfaqje të realizume edhe në teatrin e Vushtris, edhe në teatrot e tjera, është Nasir Shala një duen i vjetër i teatrit qytetit, i cili ka dhënë një kontribut jashtë zakonshëm, që nga vitet e 70-ta në teatrin e Vushtris, dhe sot është ndër aktorët e njohër qytetit tonë, është Albana Gashi, një aktore tash e re në fakultetin e arteve, është Besart Gjema dhe Butrin Muharremi. Këta 6 aktor janë të cilët e realizojnë edhe këtë shfaqje në teatrin e Vushtris. Presni datën 15 vjetorën, presni që do të ketë interesim për këtë shfaqje? Po, është interesant se në qytetin e Vushtris e kemi këty publikun dhe gjithë herë salat mbushen për ne dhojmë shfaqje, unë po presi edhe me të pasometin do të ketë shumë publik, për arsye se ne ja kemi arrit një qëllim që këto komedi të realizojmë dhe të afrojmë shfaqjet mira për publikën, kështu që edhe ta janë ndarë gjithë herë të knaqën, dhe po shpresaj që prapë edhe në këtë shfaqje do të kemë publik dhe do të ndijen shumë mirë dhe do të kemë një relax shumë të mirë të pranë të në brambje, dhe do të vazhdojnë me vikendin e tyre. Po, zotri Muaremi, si regjisori kësaj shfaqje e sjellët jo parësye, shfaqjen e tillë në një kohë të tillë? Një kohë, në çfarë kohë fal? Apo më dëgjoni? Jo, nuk më dëgjova, më fal. Thash, shfaqjet e tilla me tematikat të tilla mendohen pak a shumë edhe koha kur duhet me u sjell? Valla, në fund vit kështu në ashtë edhe, ma mirë është edhe mu që të cuka, se është e premë që të shtu një dilë, se që i gërshëtimi, gruja, burri, problemet familjare, mund kjenë edhe shumë
roste në për familie ndryshme, në ashta pushojnë tani, që tunën e dilën e nuk nga cmojnë në mëzvit. Në regull, për ndrysha, si po jetë se më punën në Teatri Revushtres, ka edhe shfaqet e tjera të cila do i për një një, për si ka qenë këj vetë për teatrin, për gjithësi? Në prill e kemi pas shfaqen Ariu Qehove që kemi shfaqen në Teatri Revushtres, tash është kjo shfaqen dhe ne me statut i kemi tri shfaqen, dhe shta njove në tjetër është shfaqen Panda për Panda në Utim, po mendojmë që është premier për fëmi, dhe ato e kemi realizuar një 2 muaj ditë duke punuar me fëmi, me një generatë të re, dhe po shpresojmë që në vitin të mbyllëm me tri premiera, kështu e kemi edhe me statut edhe me reprizat ndryshme cilat do të na vijnë. Por kjo shfaqje e cila thash një herë çfarë ka po shërtori, është në përkrahje të Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Ka shumë të tilla shfaqje që përkrahen, po nga Ministria? Po nga Ministria të mojë, ndërsa nga komuna ma pak, për arshinë se komuna diska është largu nga teatri dhe nuk përne e hapsirë dur, edhe me mjetë, edhe me si kur e kanë harru teatrin, si kur po menojnë që ato duhet aktoret nuk të paguen, dhvinë si kur në kohën e para luftës. Ndërsa tash, unë po shpresoj që Ministria është edhe teatri është i themelun në vitin 2014, me ka me statut, me akt të themelimit, me gjitha dhe duhet përkrahet, duhet i ndahet buxheti sa është ndahet nga komuna edhe nga Ministria. Si po ndahet nga Ministria edhe nga komuna. Mirë po komuna që 2 vite, 3 vite, as pak as një buxhet nuk e ka ndarë për teatrin e Vushtrisë. Po, është, zotri Muaremi, kjo njëna nga sfidat e shumë ta me cilat për baleni? Po, zakonisht që po, se në momentin kër nuk i buxhet, ti nuk mundesh me realizu as një shfaqe. Dhe tash, ne planifikujmë si teatr që të realizujmë tri shfaqe, se kemë me statut, atë statut e ka përkra kuvendi komunal, atë aktin e themelimit teatrit e ka për kuvendi, dhe duke parë këta, ata e kanë parë aty që buxhetit duhet ndahet edhe për teatrin, kështu që teatrin e neglizhojnë, dhe unë po shpresoj që ti hapin sytë dhe duhet përkrahet teatri, se për ndryshe ne nuk mund të realizojmë shfaqe ashtu si po menojnë ata. Rregull. Edhe njëherë le t'ju bëjmë një thirrje shikuesve se ku do të jetë premiera e pashtu në cilën orë. Në Teatrin e Vushtrisë në ora 19 me 15 dhjetor ditë e premte. Ju ftoj të gjithëve që për një orë 10 minuta të knoshin e teatrin në qytetin Vushtrisë. Zotri Muaremi, faleminderit shumë për kohën tuaj, e po ashtu edhe për këto detaje që ndodhin sa i përket shfaqjes, e po ashtu edhe rreth zgjendjes së teatrit atje. U vjen keq që u lidhëm direkt, kështu po sjell kem studio për shkak të angazhimeve që i kemi me dy shfaqje, ju kërkoj falje, se edhe nuk ndëgjojsha mirë dhe ju kërkoj falje, por unë do të jem në studion e të shtatshit kurdo që ju jeni në disponim për mua. Rregull, faleminderit shumë, shpresojmë edhe ne që shumë shpejt do jemi në studio dhe pse jo kemi çfarë të flasim dhe të diskutojmë. Ishte kënaqësi që ju patëm përmes lidhjes.